Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Si ta mbani tualetin gjithmonë të pastër dhe me aromë të freskët? Mund të pajtoni kur themi se nuk ka asgjë më të ndytë se sa pastrimi tualetit. Sidoqoftë, një tualet i pastër dhe i freskët ndihmon ta mbani të gjithë shtëpinë të shëndetshme. Dhe për këtë arsye, është rëndësishme që të bëni çmos për ta mbajtur atë të pastër. Lajmi i mirë është se mund të bëni vetë produkte shtëpiake, me të cilat mund ta pastroni tualetin, duke i eliminuar të gjitha mikrobet dhe mikroorganizmat. Përbërësit janë 7 deri në 8 gota sot buke, 2 gota lëng limoni, 1 lugë gjelle uthull, 1 lugë gjelle periodik hidrogeni, 15 pika vaj aromatik. Procedura: në një tas vendosim sodën e bukës dhe derdhni lëngun e limonit. Pastaj në një tas të vogël përzini hidrogenin perodix dhe uthullën. Bashkoni të dyja dhe vendoseni vajin aromatik sipas përzgjedhjes tuaj. Me ndihmën e lugës krijoni forma të gjysmë topit dhe vendoseni ato në një letër gatimi për t'u tharë. Nëse dëshironi mund të aplikoni edhe një kombinim të ujit me uthull në guaskën e tualetit. Në fund, gjysmë topave ju nevojitën të paktën 4 orë për t'u tharë, edhe pse këshillohet i lini ashtu tër natën. Të nesër me nata i futi në një tas afër tualetit kur të jenë tharë dhe i lini ashtu. Brënda pak kohëve do të vëreni që tualeti juaj është më i pastër dhe mbanjer më të mirë. Mënyra për të pastruar pllakat e banjos sa hapen mbyllsyt. Nëse keni pllaka në dushin tuaj ose rreth vaskës tuaj, atëherë dini se sa e vështirë është të mbani pastër ato. Kemi disa këshilla për ta bërë më të lehtë pastrimin e këtyre rripave të murit midis pllakave që duket sikur nuk do të pastrohen kurrë. Sot buke dhe uthull molle. Kombinoje një përzierje me uthull dhe ujë. 1:1 në një shishe lak, spruconi në të gjithë pllakën tuaj të dushit, lëreni për rreth 5 minuta dhe pastaj pastroni me një furçë dhëmbësh të vjetër ose me një furçë pastrimi. Shpëlani uthullën me ujë të ngrohtë dhe pastaj fërkoni dhe një herë vijat midis pllakave me sot buke. Krip, një tjetër mënyrë për të hequr qafe pa pastërtitë e vijave midis pllakave është pastrimi i tyre me anë të kripës. Fërkoni me një leckë të lagur për gjatë vijave me krip, lëreni gjatë gjithë natës dhe të nesëmen shpëlani me ujë. Një sapun në formën e shkumës, mund të përdoni dhe një shampo, ndoshta është mënyra më e lehtë për të pastruar pa pastërtitë që krijohen. Mjafton t'i fërkoni me një sfungjer që lani enët dhe ato do të zhduken me një herë. Si të pastrojmë banjon? Nisëni me dushin. Futeni kokën e dushit për një natë të tërë në uthull. Lani perdet e dushit në lavatriçe. Nëse keni kabinë dushi, mjafton të përzini pak sot buke me uthull, sa të bëhet një trajt pastoze dhe lyni duart me të. Lërni një orë dhe pastroni me një copë të ashpër. Pas shpërlarjes me ujë të bollshëm, lërni të thahet mirë që të mos mbetet lagështi. Pllakat. Lyni me zgrasatore, hapeni ujë në nxehtë për 5 minuta sa të bëhet tavull dhe mbylleni derën e banjos për 20 minuta. Pastaj riktheuni dhe pastroni me një cip të lagur të shtrydhur mirë. Tualeti. Hidhni fillimisht një dorë sot buke në të gjithë sipërfaqen e tij. Lëreni 5 minuta me kapak të mbyllur dhe fërkoheni me një sfungjer. Më pas shtoni antigalgaren dhe lëreni 20 minuta. Në çdo shpëlarje që i bëni tualetit, mbajni kapakun e tij të mbyllur. Lavamani. Hidhni në të sot buke dhe uthull. Pas një 5 minutash, pastroni me një copë të pastër të shtrydhur fort. Kujdes, në çdo cep të tij, lavamani është i ndotur. Mbajtesën e furçave të dhëmbëve mbusheni me ujë dhe sapun dhe lërni në të nga 20 minuta. Ventilatori. Hiqeni kapakun e tij dhe zhytini në ujë dhe sapun.
lërni 30 minuta dhe shpëlajni mirë dhe thani para se ta rivendosni. Duhet lënë në punë 30 minuta pas çdo kryerjes të dushit. Të gjithë dëshirojmë të kemi një banjo e cila shkëqen nga papastërtia, veçanërisht çezme të ndryshkura apo të gëlqërosura, perdet e mykura e të tjerë, janë shumë të bezdishme dhe të stikleqme. A i dini se mund të pastroni let të gjithë banjën tuaj me lëndët që keni në shtëpi? Nëse perdja e dushit bie era myk, përdoni detergjent zbardhues për të hequr mykun e krijuar në perde. Larja e perdeve kërkon mjeshtëri, sepse janë shumë të mëdha. Për të shpëtuar nga myku, hidhni një filxhan detergjent zbardhues në 4 litra ujë të ngrohtë. Pasi të keni veshur doreza plastike, pastroni perden me ndihmën e këtij detergjenti, duke i fërkuar me sfungjer. Për të eliminuar rrjedhjen e ujit, shtrydhni mirë sfungjerin dhe fshijeni. Myku do të zhduket kritësisht, pastaj shpëlajini me kokën e dushit. Nëse objektet në banjë kanë marrë ngjyrë bronzi, fërkoni ato me karbonat dhe lëng limoni. Zhyteni furçën e vjetër të dhëmbëve në këtë përzierje dhe fërkoni ato. Pasi t'i lini për disa minuta me këtë solucion, shpëlajini mirë. Kështu gjëra do të duken si të reja. Nëse keni vështirësi në pastrimin e skajeve apo cepave, përdoni një furçë të vjetër dhëmbësh. Furça e dhëmbëve është një mjet pastrues i cili do t'ju kurstej kohën. Për shembull, ju mund ta përdorni atë për të pastruar qoshet e kabinës tuaj të dushit. Merrni një pecetë të trash, hidhni pak lëng pastrues dhe mbështilleni kokën e furçës. Pastaj fërkoni papastërtit me kokën e furçës. Kur papastërtit të hiqen, merrni një sfungjer të lagët dhe fshijeni. Nëse nuk arrini të pastroni mbetjet gëlqërore në çezmen e banjos, askujt nuk i pëlqejnë mbetjet dhe njollat gëlqërore të krijuara anës çezmës. Këtë mund ta pastroni me një solucion të thjeshtë. Një natë para se të shtrini për të fjetur, merrni një shishe uthull dhe 3 peceta të mëdha. Njomini mirë pecetat në uthull dhe vendoseni rreth çezmës duke mbështjellë atë. Në mëngjes hiqeni pecetat, mbushni legenin me ujë të ngrohtë dhe shtoni pak detergjent tenësh. Merrni një furçë të vjetër dhe zhyteni në solucionin e përgatitur dhe fërkoni çezmën për të hequr njollat e fundit të gëlqeres. Nëse nuk ju pëlqen kur mblidhet shkum tek dyert e dushit, për të parandaluar mbledhjen e shkumës përdorni vaj druri. Provoni të përdorni dhe gjel vaj druri me limon për të krijuar një barrierë ndaj shkumës. Herën tjetër kur të pastroni derën e kabinës, fshini atë me një copë të butë në të cilën keni hedhur vaj druri. Prisni 2 minuta derisa vaji të përhapet dhe më pas fshini me një copë të trashë. Keni vështirësi të pastrosh dyert prej xhamit të kabinës së dushit. Pastroni dyert me uthull, karbonat dhe krip. Hidhni uthull derës dhe lërni të pres për 5 minuta. Pastaj përgatisni një lënd të përbër nga karbonati dhe kripa në sasi të barabarta. Përdorni një sfungjer të lagur për të përhapur këtë në derë dhe më pas shpëlajini mirë. Ju ka ardhur në majtë të hundus, myku i krijuar mes pllakave. Hidhni uthull si për tyre. Hidhni uthull të bardhë brenda një tasi. Zhyteni një furçë të vjetër brenda tasit me uthull dhe fërkoni pjesët e mykura. Ose mbusheni shishen e sprejtit me uthull dhe hidhjani pllakave. Më pas duhet të prisni 10 minuta. Shpëlajini me ujë dhe përsëriteni prapë të njëjtën praktik nëse është e nevojshme. Edhe detergjenti pastrues është shumë i mirë për të hequr mykun. Mbusheni shishen e spraytit me ujë dhe detergjent zbardhues në sasi të barabarta. Spërkateni pllakat me këtë përbërje dhe pasi të keni pritur disa minuta, pastroni ato me një leckë të pastër prej pambuku. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen
edhe shokët tuaj. Faleminderit.